Ja, kjo mu, jo unë këto. Ha, shpejt e kem kry, ha? Po, po. Ma mos na u zaglavit ke pate me kërket. Edhe që e gjithë shpejt, shpejt. Kom u kokë bë, valla. Hajde, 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 zi. Hajde, nise, ha? Mo, e gata. Hajde. Zi, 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 zi. Hajde, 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 hajde. Na marrë djem. Po, po, mirë, pas. Hajde, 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 so, kry, kry, kry. E, mirë shumë, mirë shumë. Hajde, hajde. Zat. Çka është ajo pllakë sa dje si shtrem më ndoket? Lok, shtrem, na thona na nena, ka punu shefi. Tof, tof, përgjigju për qatë pllakë, mos ta. Që e pllakë si shtrem më ndoket? Nga, ti, po, shtrem është e kisinën, e vërtet është, po kur e marrë këtë teren këtë që shto i shkon, kodra, kodra. Unë me rafshu, së në rafshu. Se rafshaj vllai, një orë punë. A, ja, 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 po, unë argat nuk jam, po unë i ki argat, po a kom gati mu. Ha. Hiç mos e mos dhe për këtë punë. Këtu, ti ki me qitë kauqin edhe ma nuk vërehet kur zhurës. Po, a? Ti që shë, mos e mos e për atë. Vesh vazhdo, vesh vazhdo. Pas edhe punë tjera, hajde. E, që kjo që tu ti Nevzat, çka puna që saj? Vërtet është faj e kisine, e ke vërejt, plaka është e thyme, po ki qyri ma la plakën pa gjithë se me që ashtu, apo më gati mu. Aty ka me tarë kamini, aty ajo plak nuk ka më të vërejt ish, kështu që hiq gajle mos e ki, veç e qetë kaminin, nuk vërejt plaka aty. Veç vazhdo. Edhe që kjo shtrem dhe Nevzat, këqyre. E ka synin. E ka synin e pas ka synin. Po tybe, është shtrem, pa jazit, po unë e pash këto, edhe me men me nërru. Po shkova më po tha nevoja, me dhirë do uje dhe thash të nërroj kur të kthena, kur u ktheva, jo kafet këtu, jo edhe pas në harru, po këtu, ty të vjen një tavolinë e bukës e mirë. E kum po që e kështë bli, një të mirë tavolina bukës, këtu e ki, a? Vjen, po që ti vjen? Vjen tavolina e bukës. Edhe këtu e ki kaminin, atje e ki krevetin, kjo nuk vrehet, kjo del fantazi. Që tu pivika do me thonë tavolina. E bukës. Shumë mirë ku ka bo. E qajo që atje Mustaf, qajo, kajt kallëzon ti mu. Ajo aty A këtu është e thyme, po ti, qëre, mos më konë ajo e thyme, ti nesër hin këtu, apo? Po, fëmija bre ta thesh, ta thesh fëmija atë pllak. E, kështu, a ki me qitë tepe, te ki me qitë tepe, ki me blu krejt këtu. Gom ti mu, Po. gom ti mu, Ja. edhe sa ma shumë të këcesh, mi ta, po kur t'ja qitë të fëmijë për mi. E vesh shkon tu kop, ma thot. Edhe këtu shtroja tepe, pa tjetër tepe. Po, Me pa blu tjetër pllakën, me a? blu, ja, ja, Po, me po, blu po. pllakat, tepe mi ashtu. Kauqi, tepihi, kamini, tavolina. Po, a? Hajde, pro djem kap një hek në qëto pllaka, tash kanë në fund para. Nese ato vanina. Jo. Që e ka thot që me hek. Hjek. Po këtu sens po u shika, lere vlla beton ma mirë. Kam synin, a?